Shikoj së nderuar mirëmbrëma. Emisioni 2001 dhe sonte ju sjell ngjarjet më aktuale nga arena vendas dhe ndërkombëtare. Sot është përkujtuar në 1 vjetorin e vdekjes legjenda futbollit mbar shqiptar Fadil Vokri. Pa Fadilin, përfaqësuesja jon në futboll vazhdon rrugtimin për të sëndërtuar ëndrrën e kapitenit legjendar që për prezantimet dinjitoze dhe madhështore në arenën ndërkombëtare. Për zhvillimet më të fundit rreth përfaqësuesës sonë të futbollit do të flasim në studio me mysafirët e respektuar ajet Çoshollin, Jusuf Tortoshin dhe ish përgjithësin e përfaqësuesës sonë Albert Bunjakun. Në vlogun e përgatitjeve dhe përfaqësuesja e ndbollit, Kosova kërkon suksese për mbi gjitha për krajen nga dashamirët e këtij sporti në tribunë dhe jashtë saj. Për përgatitjet do të flasim në studio me mysafirët në emision. Se si porjedhin këto përgatitje, kemi përgatitur edhe një kronik të cilën do ta ndjekim gjatë rrjedhës emisionit. Në Kosovë për të parë një seminar për trajnerë dhe gjyqtarë të Majtej, boks tajlandes, sport dhe federatë e re në Kosovë. Me pak fjalë shikues të nderuar, kjo është sujeja e emisionit, ndërsa pas një bloku të shkurtër të marketingut, shfletojmë përmbajtjen që e paralajmëruam. Shikues të nderuar, sot në përvjetorin e parë të vdekjes është kujtuar vepra dhe jeta e futbollistit më të mirë mbar shqiptar Fadil Vokri. Me këtë rast është zbuluar edhe pllaka në barrin e tij ku pushon trupi i pajetit kapitenit Fadil Vokri. Edhe redaksia sportit e Radio Televizion 21 me pak fjalë kujton Fadil Vokrin. Yjet kur nuk shuhën, së ne jetë gjithmonë i mban shkëlqimi i tyre. Mba se ky mund tjetë epiteti më i sakt që mund t'i bëhet legjendës e futbolit mbar kombëtar Fadil Vokrit. I pakapshëm në fushën e blert, i afërt dhe i dashër jashtësaj, kapiten në sport, lider në jetë, i shpejt ishte dhe shpejt shkoj, për ata që e ka njohur, dërsa për të tjerët që nuk e kishin këtë fat, ky ishte Fadil Vokri. Ky stadium që kolegu Agim Binaku me shumë nostalgjie quam të tempull i futbolit, sot të mban emrin e Fadil Vokrit. Vokri me shok, shumë herë me djersën e tyre, e kanë ujitur terrenin e lojes dhe sa e sa herë është bërë rritur emri tyre. Njerëzit e veçantë kujtohen, sepse ata vetë e bën vendin në historitë e ngjarjeve dhe kujtimeve, për dëshmuar se njerëzit që rënë veprat e shmuara, kur nuk vdesin, ata vetëm kalojnë në përjetësi. Shikues të nderuar, ndoqëm kronikën e përgatitur në kujtim të përvjetorit të vdekjes së Fadil Vokrit, ndërkohë që këtu në studio kemi ish trajnerin e kapitenit Vokri ajet Çoshollë. Një vjet pa Fadilin, sot dush përkujtua, cilë detaj mund të sjellë në kujtesën tuaj për shikuesit tanë pas një bashkëpunimi shumë gjatë që e keni pas me Fadilin? Po jo vetëm në këtu në studio, mirë po kurdo që tjetë, po mdej për Fadilin, jo që është të vështirë, mirë po është të vështirë të gjindën fjallët e që dhe taj i meriton. Qofë si futbolist, qofë si drejtus, apo vizionar, po mdej pas karierës e ti futbolistike. Dhe që si futbolist arriti kulminacionin në shumë ekipe duke filluar prej Llapit, ashtu të vetë në përmes të Prishtinës, pasaj Partizanit, Fenerbahçes, deri te reputacioni i Jugosllavisë. Dhe pastaj si vizionar, po thëmë, apo si drejtus, qofë si drejtor në klubin futbolistik Prishtina dhe qofë si president në FFK. Dhe tani, Fadili ka qenë, përveç thash, dhe me thonë, cilësis që ka pas, me thonë, gjithmonë ka ditë që po mëndej të sjellet ashtu si duhet, të jetë përgjegjen e duhur, po mendoj qoftë bashkëtarëve të tij, qoftë stafit teknik, qoftë drejtuesve të klubit apo po mendoj kryesisë i klubit. Dhe nëse duhet bashkë me shkoqit në ndonjë detaj, që ka shumë ashtu detale Fadilit, kujtohet në vitin 1984, ishte loja e fundit, po mendoj ashtu me Dinamo në Vinkovcit, ku ne në tabelë nuk qëndronim ashtu bashkë mirë.
Para praktikisht 3 lojë nuk kishim humbë, domethënë me Zvezdën këtu luajtëm ballë, dhe mujtëm rjekën 13-0 dhe ne kishim që luajtëm ballë gjithashtu 1-1. Dhe ishte një për me përmbyllat po mendoj sezonin vjeshtor ishte një ndeshje shumë e rëndësishme. Dhe mund të them që Fadili në atë lojë ishte në formë të hatashme së bashku me bashkëlojtarët e tij. U dhëqëm 1-0 dhe përndryshe referon te Aldo Soldatić nga Rijeka. Po. Derisa pjesën e dytë mirë, e besoni që nuk na kalon ashtu mesin e fushës me e kalu. Do që me një penalti të sënë referoj, për ndaj barazuat rezultati dhe me një vazhdim prej 5-6 minutave, ka qenë Radin një kapiten ashtu i Norje, kalujt pas taj është transferu në Dinamo Vikovci, na mujtën 2-1, dhe normalisht ishte një shok për të gjithë neve, për futbolistët, për stafin teknik, për rritu për ndaj dhe për antarët e kryesis, por Fadili ishte ma i qeti pra në ndërneve dhe edhe të bashkëlojtar, pas taj u afrua dhe të une personalisht të bacajat në punën tonë e krymë, ashtu mas mirë si që duhet, mirë po, është të bëndhir faktori tjetër ndikoj po mdoj që ne mës të dalën fitus, apo se pak mës të lujnë borës. Du të them që ka ditë gjithmonë në gjdo moment, në gjdo, me kondo qoftë ato të si dhe të ashtu dhe të aje përgjigjen adekuate dhe përgjigjen e duhur, po thonë që e ka karakterizu si një personalitet të përgjithë shumë përveç, me thamë, dhe thashe dhe Mosta Përsirit, dhe me thamë, si futbolist kulmor, mirë po dhe si njeri, ashtu po mdhe që në gjdo moment ka ditë me dhonë përgjigjen edhe me ndimin e duhur. Jusuf, keni qenë bashkëtar me Fadilin në Prishtinë, ka ndë një moment që ju ka mbetur në kujtesin tuaj për të kujtuar futbolistin e pavdekshëm Fadil Vokrin? Taj, mas pare, më përmdo këtë si ndër besoni që jemi pa Fadilin. Shumë momente të mira kena pas, jemi konë shokt dhe kolege bashkëlojtar. Ato që e përmeni bësja jetë qëtësien që lojtari e fair play që ka qenë branda fushës, rol dikush ka qenë, sepse Fadili ka qenë një sulmus atraktiv, një sulmus i rizikshëm, e shumë ka pas ato dërhyje jo sportive ndaj ti, por nuk ka reagu, besomni, u mund kujtohet pe shumë atynve lojërëve në loja në kundra sutjes kënë një këshic, ku kanë qenë disa statet ashpra jashtë zakonisht, du me thonë edhe Bilip Masloj e thash, Fadila e gjodhë bre, ta jo mirë është. Kur farë reagimi, kur s'ka bu, une nuk e moj men, a ka morë do një karton kuq në karierën time, nuk e moj men, shtu që e ka kry edhe një karierë e jashtë zakonisht e i sukseshëm edhe pa karton edhe shumë i qetë, shumë i disiplinë, një lojtar fair play, poj, ka qenë një Fadil, shtu që meritat e Fadilit si lojtar, ashtu si edhe kryetor në federat, une jëmë i mendimit që Kosova i shpranu në UEFA, po autoriteti Fadil shpecoj procesin e kuadrimit e Kosovës në UEFA, kështu që jarë zakonisht me i tëtë moja e ko për to, neve na jetë që të rrugën ato që e patë Fadili na të vazhdojmë të gjithë na komplet që jemi në futbol, ashtu edhe me federatën edhe kështu bashkë. Atere, e din edhe Albert, i kone fundit ka qenë një afërsi ka pas me Fadilin. Zoti Bunjaku, në materialin e përgatitur, thamë që Fadili ka qenë kapiten në fushë dhe lider jashtë fushës. Përshujtën, Zoti Shosholli, përkatësisht Tortoshi, se si që ka qenë Fadili në fushën e blertë. Cili ka qenë Fadil Vokri në postin e kryetarit Federatës Futbolit Kosovës në bashkëpunim në ngushtë me ju, kur përfaqësuesja e Kosovës numëron të ditët e para të ndërtimit të një themeli të përfaqësuesit që sot e kemi? E vështirë, me të vërtetë e vështirë besohet që kryetari legendar nuk është mesin tonë, po kujtime djesin, dhe se cilë për neve kemë kujtime tona, unë këmë pasë ndërën, fatin, që ta njofë kryetarin legendar, dhe ta kom besimin e ti, kryimin e komptarë sëd, projektit cilët e pëtëm fillu,
dhe gjithmonë do të jam falendërues, nëse ka qenë mjaft në moment shumë domethënës për të armën e Kosovës, dhe jam shumë krenar që kam pas mundësi me punu me ta. Mirë po kam shumë kujtime, sigurisht këto kujtime tona, janë kujtimet sfidës, kujtimet momente vështira, ballafaqimeu, që sot për shumë njerëz ndoshta nuk janë as në imagjinat, po ne kom zgjedh ta doj një moment që dhe mundohem edhe në me kujtu në atë formë kryetarin legendar, momentin pas pranimit Kosovës në UEFA dhe në UEFA, në Budapest. Budapest, po. Ku ishim gjithë, ishim me komiteti ekzekutiv, stafi, gjithë ishim bashkë edhe rrugës udhëtimit për Prishtinë, së bashku me sekretarin gjeneral Erollin, Fadili, ishte një grup së bashku. Ishte moment ku unë e kujtoj bosheshjen, e kujtoj vullnetin, lehtësimin, e mbi gjitha atë fuqin e veprimem që ka pas. Në më thonë, mjet ajo fotografi e tina si një lider me vendimarja. Nuk ka pas ta këshyru mëse ma vonës e diçka, po jo. Mirë po edhe si një lider e cili ka dëgju, një lider e cili u konë aktiv në projektet, edhe gjithmonë përkraje mbështetje për realizimin e këtij projekti i cili sot është. Kështu që unë ndova me qëllim këtë moment të busjeshës, nga se du ashtu ta kujtoj, po si një individ, si një lider me një fuqi jashtëzakonisht madhe vendime. Për ta lidhur atë që tha Jusufi dhe ju që e përmendet Budapestin, Jusufi tha shumë mirë që pa Fadilin nuk ishi mund të pranohemi në UEFA në atë kohë. I ka shtyr proceset, nërko ju e përmendet Budapestin, në mund ka mbetur një kujtim fakti që ju e përmendet Budapestin, se në atë periudhë ishin situata shumë e vështirë, dhe kur ne matematikisht kishim pak zgjidhje për të pranuar, dhe pas Fadilit vraponin e emrin shumë të madh të futbollit evropian, që ishte një lehtësi shumë e madhe për federatën dhe për ne që ishim aty për të prit një lajmë të mirë. Po sigurisht, sidomos nëse kujtojmë natën e fundit për para vendimet dhe e di ato diskutime që kanë qenë, apo pak natësit momentet e fundit Zvicrës, ma dhe edhe ma lehtësi, nëse lojën e fundit ku Kosova luti, më kujtojnë momenti kur kryetari aktuali ma lehtësi delë me në përshkrim situatës që kanë qenë jo reale, edhe më kujtohet dhe më thonë sa vështirë ka qenë. Mirë po, gjithi me pajtimet, ka qenë asgjë nuk është e rastit, ka qenë momenti, koha, ku një kryetar legendar si Fadil Vokri është dashtje në kryet federatës dhe ka qenë momentin ma të rëndësishëm të futbolit Kosovës. Fadil Vokri, po? Ta lidhë dhe një detalë, pasi e përmenë dhe më thonë kontributin e Fadilis në pranimin. Disa herë kam qëllu në zyre kur Fadili direkt me telefon prej zyres e federatës, dhe më thonë e ka marrë direkt Sepp Blaterin, dhe më thonë që ishte kryetarë atëshëm, dhe më thonë i UEFA-s, dhe bisedon të si me një të afërm, gjëtë të cilën nuk ka mujtë me bo askush, asune, as Jusufi, as Alberti, apo askush të në Kosovë. Prandaj, kontributi i tina, jo që është i pa kontestushum, mirë po është, do me thonë, shumë do me thanës, dhe pikërisht ajo afërsia e ti, dhe do me thonë autoriteti e ti, me gjithë njerëzit, do me thonë, që kanë qenë UEFA, përveç Blaterit e shumë të tjerë, do me thonë, e ka bërë që Kosova të pranohet e shumë UEFA, do me thonë, në kohën, ashtu mirë, në është pak ma si mirë, po prapë themi në kohën e duhet. Sot Fadil Vokri është përkujtuar edhe nga zyrtarët e Federatës Futbolit Kosovës në Arbëri, në lagjën Arbëri atë Prishtinës, janë mundohë sërkurora lullësh nga kryetari Agim Ademi dhe sekretari Erol Saliut, e cilët më pas që në këthyrë për në Bulgarinë, në Sofje, ku do të zhvillohen takimi nesër Bulgaria dhe Kosova. Nërkohë, si pas informacionet që kemi edhe përfasus që jonë, e ka përkujtuar në një vjetorin e vdekis kryetarin e ishkryetarin e Federatës Futbolit Kosovës, Fadil Vokrin. Në linë të drejt për drejt telefonike nga Sofja, kemi kolegun Bajram Shala. Bajram, mirë mbrëma. Këshme rritë të marrë në faktë të telefonike, po jemi një drejt për drejt edhe me video, po besoj. Po, tash ime jemi edhe në video dhe do doja që nisëm emisionin me për vjetorin e Fadil Vokrit. Si pas informacionemi që kemi marrë nga Sofja, edhe atje është përkujtuar kryetari Vokri. Absolutisht që po dhe marë, sepse si që ta dhe nga përsedimi juaj me Zovje Shosholin, pasaj me Zovje Këtoshin dhe me Albertin,
Ai është njëri më meritor që Kosova sot aktualisht ka mundësinë për t'u ajtur në kualifikime për kampionat evropian, po atë mundësinë për t'u ajtur edhe për Nations League. Prandaj edhe gjithë stafi reprezentacionit futbollistët, por edhe vetë zyrtarët më këta të Federatës së Futbollit të Kosovës nuk mund të harrojnë asnjë një figurë siç është Fadil Bokri dhe sot është kujtuar me në mënyrë simbolike në fakt nga gjithë futbollistët, nga nënkryetari i Federatës Bakir Burri që ishte këtu dhe nga stafi tjetër për qellës, zyrtarët e Federatës por edhe stafi, absolutisht që nuk ishte në ditë lehtë dhe në mënyrë e lehtë për ta nisur ditën e sotme, ditën e fundit të përgatitjeve për ndeshjen në Bullgari. Po Fadilin, kombëtarja po rrugëton në atë rrugën të cilën e pa trasuar ai për t'ia ndërtuar ëndrrën për pas një kombëtare respektive në arenën ndërkombëtare. Cilat janë informacionet e fundit në prag të duelit me Bullgarinë? Ekipi është i gatshëm normalisht jo i plot, pas disa mungesave që i pati para këtij grumbullimi, lëndimin e Valon Berishës, Sekuran Kryeziu dhe Rolim Salës. Gjithë tyre ju shtua lëndime edhe një futbolist tjetër jashtëzakonisht rëndësishëm siç është Arbër Zeneli, gjendja e cilit akoma nuk dihet në mënyrë të saktë se sa ai do të mungojë. Prandaj këta futbollistë janë këtu, njësë për një futbollist që ka në dispozicion selektori Shalam, janë të gatshëm, gjithçka është gati për ndeshjen e nesërme. Sigjetarë selektori dhe futbollisti Milot Rashica në konferencën për media synim primar mbetet fitoria edhe në këtë përballje, megjithatë nuk është as pak e lehtë. Bullgaria tashmë ka ndruar selektorin, prihet me Krasimir Bakov, i cili ka ndruar disa elemente në lojën e tij dhe është përballje jashtëzakonisht e vështirë për Kosovën, përkatësisht për ne. Megjithatë synimi primar mbetet fitoria, por patjetër se edhe nëse nuk humbim do të ishte një sukses po besoj për kontatarin tonë. Bajram, nuk do të qarkullojmë rastin, do të bëj edhe një pyetje se si u prit rezultati i barabart në Podgoricë me malin e zi nga stafi i shtabit teknik, nga futbolistë dhe përgjithsisht komplet nga përfasusja jonë. Të morë, po besoj që para takimit çdo kush do të ishte i lumtur nëse do të flisnim për një barazim në Podgoricë. Mirë, po për mënyrën se si shkoi takimi, absolutisht që nuk mund të thuhet se pati lumturi në mesin tonë pas asaj ndeshje, sepse patëm një dominim pothuajse të plotë, kontrol të lojës, raste të shumta për të realizuar dhe në fund morëm një barazim që në një performë dhëmb dhe lë shihen e hidhur, sidomos pas parasysh edhe ato që ndodhi në mars ndaj Bullgarisë në ndeshjen e parë të zhvilluar në Prishtinë. Pra në dy takime patëm dy barazime, morëm dy pikë në dy ndeshje të cilat realisht është konstatimi i përgjithshëm që kemi luajtur më mirë, kemi pasur mundësi për të fituar dhe vetëm detajet kanë bërë që të mos kemi tani 6 pikë pas dy ndeshjeve, por që jemi të detyruar të kënaqemi me këto dy pikë cilat janë. Pra një konstatimi përgjithshëm është që Kosova meritoi më shumë në këtë përballje me malin e zi, po e them edhe një herë para ndeshjes, ndoshta do të pranoje një barazim mirë, por për mënyrën se si shkoi takimi, për rastet e krijuara, për dominimin që patëm, absolutisht që nuk pati as pak lumturi, madje pati mund të themi dëshpërim edhe tek selektori, edhe tek stafi teknik, por edhe tek vetë futbollistët, të cilët e patën të qartë se kjo është një ndeshje që lënduim fituar. Besim me shpresë që ata që nuk mundëm ta bëjmë në malin e zi, pra në Podgoricë, ta bëjmë në Sofje dhe të shënojmë fitore. Bajram, të falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Të falë gjithë stafit dhe futbollistëve, këtu e kam përkrahin për ne, të presim në Prishtinë. Faleminderit edhe për jush dhe për mesafirëve, përshëndetje për gjithë ju. Shpresoj se do të kthehemi në Prishtinë me 3 pikë. Dhe aty ku ela Bajrami po e fillojmë edhe ne. Shpresojmë që në Prishtinë do të kthehemi me 3 pikë. Atmosfera është e mirë edhe në konferencën e sotme për media, përgjithësi Shalland tha se do të shkohet për fitore. Cilat janë pritjet tuaja për takimin me bullgarët kur ke parasysh faktin e ndeshjes që kemi zhvilluar në Podgoricë? Po është mirë që futbollistët tonë pikërisht edhe stafi teknik janë ashtu optimist. Edhe pse më thonë të drejtën pas asaj lojës përmdej me në Maltëzi, ku mendoj që, mirë, nëse i marim të gjitha rezultate, dherim të në globa, dhe më thonë të gjitha rezultate për këto 30 ndeshë, janë rezultate të më thonë impozante. Asi humbje. Të ndeshë, asë një humbje. Mirë, po prapë nëse këthejmë të kjo fitore, të loja me Maltëzi, mendoj që, kemi mujtë me shfrizu, ma mirë në vërtet nuk e kemi shfrizu një Maltëzi i cili ka qenë po thuj se gati në një knockdown, si kurse bokseri që gjendet knockdown, kur thëmë në atez, kom këto elemente, sepse ata, dhe më dhone, kanë lujtë pa prezencën e, apo në Podgoricë është lujtë pa prezencën e shikuzve. Elemente i dytë ka qenë që nuk ju kanë lujtë, është ditë që nuk do pjo lujtë dy futbolistët kryesor, Jovetiqi dhe Savici, si dhe tërmeti i vërtet që është, dhe më thonë, ditën e... Që ndodhë në ditën e ndeshës, para ndeshës, dhe më thonë, dorheqa e si
seleksionuesit e Tumbakovit, si edhe dy futbollistë të tjerë. Domethënë, aty dasht e pa dasht nuk ka seleksion apo nuk ka, apo mendoj ashtu kombëtare e cila mund t'i përballojë atë asaj atmosferë ashtu negative. Dhe ajo u pa më një herë që në ndeshje, domethënë në fillim të ndeshjes, e që ne në pjesën e pa e shfrytzuam atë, avancuam, mirë po, mendoj që nuk e shfrytzuam pastaj që gollën e dytë, domethënë që kur thash parë knockdown që ashtu po von të që ta shtardhojmë ashtu për tokë, them ashtu me gollën e dytë të malin e zi. E që ashtu dëshira ishte mirë, po mendoj mos zgjaturia e futbollistëve tonë, edhe pse krijuam ashtu disa raste, nuk arritëm domethënë që ta rrisim avantazhin e 2-0 ku mendoj që kishte qenë edhe loja e kryer. Në përgjithësi them edhe kanë qenë një ndeshje, jo si të tjerat, do më thonë me pak kreativitet, sepse në mungesën sigurisht të këtë dy në futbolizë që gjithmonë po i potencojmë hekuran shales edhe hekuranin dhe shales. Kemi pas, do më thonë, një futbolizë kreativ aty Celinën, i cili, do më thonë, edhe pse ka dhënë disa topa në vertikale, ashtu mjaft mirë, po jo të ashtu në i të bolshme që për më arë deri të një rezultat. Takimit me Malin e Zi do t'i këthemi për faktin se do të analizot gjërë gjata i takim, nërsa në doja të kë zoti Bunjaku mbajment në deklaratat tuaja para fillimit të ndeshjeve të përfasuzës son, keni qenë shumë i matur, sa i përket rezultatit, ambicjeve, përfitore, keni qenë madje në shumë të në rasteve, keni dhënë edhe në njerë pyti përgjigje dhe diplomatike, sepse duhet përfundoj loja, të shofim se si do të zhvillohet, tash jeni në një pozicion pak ma komod. Qka mund të presim nga takimin me Bulgaret, kur kemë parasysh faktin, të që a thadhe, zoti Shësholli, në takimin që e zhvilluam në Podgoricë? Shka pa një pozicion ma komod, për ndoshtë një pozicion ma ndryshe për një kondë tjetër. Komod për deklarate, ta fjallin, për deklarate. Mirë po edhe në këtë kohë. Në këtë kohë mendoj që du t'jemi shumë real me situatën. Du t'a shofëm edhe për kondit jo vetëm momental. Mirë po akoma po nëse referohme një komptare cilë para 3 vite është kryu. Edhe sot ka marrë një rezultat në kunder Malezi. Edhe nëse largojmë gjitha rrethonat, jemi të pak naqën kundër një kombëtare e cila është në vendin e 50. Po. Domthonë dëshira jonë. Në aspekt në dëshira jonë. Dëshira jonë dhe vullneti jonë për të arritur dhe më zhvillu sa më shpejt është shumë i mirë. Mirë po, njëtën kohë krijon edhe presionet mbrëmshme. Do të dim se akoma po folim për një kombëtare e cila është më e re në botë. Do të nevojitet një kohë. Mirë po, situata ka ndryshu, prej kohës kërë në këmë qenë, dëmë thonë, me një komptare cila realisht ka qenë unis të ne, realisht unis të ne me disa litarë mosh 20-19 veqarë, e sot janë 24 dhe janë bartë slojës në ekipet e tyre, është shtu edhe një mundësi tjetër për kvalifikim, është Liga e Kombëve. Edhe ajo i ka dhonë, ka orë me një moment mjaftë transition të Kosovës, pas balafacime me top komptare të botës, balavacosh me komptare tjera cilat po ashtu duhet vlerësu, po nuk janë të nivellit Kroacisë apo të Ukrajinës. Mirë, po rezultatet e Kosovës kanë qenë shumë të mira dhe këta djelmë së bashku me stafin teknik meritojnë gjithë për krajen. Kosovë është ngrit, është zhvillu dhe sot ka një potencial jashtëzakonisht dhe mundësi për kvalifikim. Edhe kjo më gëzonë mu shumë që me të vërtet është një projekt i cilë është vazhdu. Nëse nuk është një projekt që është rifilu, për është vazhdu, ashtu si kurse edhone që mundu me vazhdu projektin tim prej selektorve ma herët, nëse është banë një punë sistematike, mirë po, unë mbesoj dhe jam shumë optimist që Kosova me ko do të ngritet edhe më shumë. Kërëmi të Liga e Kombëve, sot janë zhvilluar dy takime të play-offit në gjysmën finale, Anglia ka shënuar fitore në duel me Zvicrën pas ekzekutimit të penaltive me rezultatin 6-5, nërsa Portugalia ka mundur në Holandë me rezultatin 1-0. Zoti Tortoshi, i kthehemi takimit me Bulgarinë, në ndoshëm edhe deklaratat, edhe inkuadrimin e kolegut Bajram Shala, deklaratat në konferencë për shtyp të Bernard Shalland, ku thotë se do të shkohet për fitore. Qka konkretisht ju pritin nga dueli me Bulgarët? Për me siguri, zdo skuadër, zdo repestacion, duhet me posë optimizm para zdo ndeshës, se pesimizmi, edhim që nuk e qonë kërka, por Shaldonsh, nëse e ka thonë, deklarotën shkojmë për fitore, është pak që dhe qënë për mu se gjithështë i motën
me këto deklarata na që shkojmë në kampionat. Apo ju merë, apo ju thotë mendja zotit Tortoshës e tashma ka kryuar një bazë të optimizmit për faktisë e në tërmet neshe nuk kemi humbje. Optimizmi vynë këtë momentin sepse nesër do tjetë loja ma e fështirë se që ka qenë në Podgoricë. Ato duni me bëndur me publik, me presion, edhe patën një humbje edhe kundra qekisë, kështu që Bulgarët e kanë shumë rëndësi këtë loj, po edhe për neve është shumë rëndësi këtë loj. Për gjithë si Balakur ka për në shtrasë i fundi. Na humbëm shumë letë dy pika me Malazez. Pa morë para sysh ato para loje që ka ndodha problemi i tynve është, a dorheqe që për dihune trajnerit, a disa lojtorë. A me në që është të shrydzot kjo situatë e favoshme për ne? Në siguri, pjesën e porë, ata e ekipa e Malazezve ka qenë shumë dhe doptë. Në momentin e duhur na e shenon gullin. Po, sidomos pjesën e dytë u duftë me siguri mu kone edhe gulli i dytë. Por ndoshta s'patëm fatë ajo rosti jonë ku topi shkon të horizontalet e shtyllja, është fatë edhe pej shtyllës për këthejt për tjerit në dorë. Por minutën, për jasaj minutën, Malazez që i erdhën, që shë erdhën dhe i të ajo momentit e rosti, e shenu ngurin. Kemi qenë shumë rizik, masi që i barazë Malazez, edhe një gol të pesojmë për Malazezve, se u ja mundësum e erdhëm dheri të një eufori. Dheri të një eufori, kështë që ajo ndeshje kundra Malazezve u duft të kry me ato që e posh, fush, me tri pika. E tash nesër është me siguri për thëmë loja e mafështirë, edhe na jemi endi këpum, kemi qenë edhe kundra Malazezve në Podgoricë, edhe humbja e lëndimi Zeneli të është me dëvërtet një handicap, me dëvërtet, por duhet me mësu, duhet me lujtë edhe pas Zeneli në deri sa këthejet, dëshira jonë është si sa ma shpetet këthejet, por për mdoket që dhe tjetë një lëndim seriosisht, kështu nuk është, ndoshta 3 mui i lypa, apo 6 mui i lëndimin, nuk e di. Për 6 mui është dhënë që ka mundësi që 6 mui të mbetet jashtë fushës. Po, ajo është një periudhe gjatë për një lojtarë, do me thonë, pritja ati formë, ati e kullunë në Francë, nëse ato jënë senet tjera, por na të këshyrim njësër, nashta këtheja me fitore, edhe të kompenzojmë atë humbjen në Podgoricë. Për të pas një pasqyrë më të detajzuar, që të lidhemi në vlerësimet për takimin me Malizi, kërkojmë nga regjia që të kemi kronike nga takimi Malizi-Kosova 1-1. I kthejmi tash debatit në studio, pam, e thamë, fillimisht gjitha to të cilët i prëlloj loja, në që më dhe kroniken, mbetem pa arbër Zenelin dhe aty duke që mori tatë pjetën, kushtimisht për thëmë në aspektin taktik për fosusja jo? Po, sigurisht. Është një lojtarë cilën njof mjaft mirë dhe me të vërtet lëndimi ti është i rëndë për arbërin mas pare, mirë për dhe për kuptarën e Kosovës, mirë për samë në njof arbërin, jam shumë i bindën që arbërin dhe rikëthet edhe ma i fuqeshëm, nësë është një lojtarë me vendushmëri mjaft lartë dhe me një vizion shumë të kjartë për të armën e ti, që uroj që të rikëthet sa ma shpejtë. Zanëcimi orbet është mjafti fështirë, sidomos në momentit e lojës në cilën Kosova pas avantajët dhe pas disa raste për ta përmbyllur pjesën e parë dhe me në avantaj matë madhë, që do të cilë të komoditet matë mirë, sikur edhe pjesa e lojës Kosovës i hapë hapsiren ekipit Malit Zi që të rikëthejet lojë. E momentin e largimit të arbit ndoshta është momentit jetë edhe i përfurësimit pozicionit, stabilitetit mbrojtjes, tu pas parasysh se është, jem të udhesh 1-0, detyrimi Malit Zi do tjetë do mos do. Qka konkretisht është dashë të bëtë, cila levizje është dashë të bëtë? Ka pas është zi dhe sigurisht që selektori din të zi dhe ma mirë, nga se ka informatat ma saktat mrashë, mirë po në bazasaj nga që kemë pa, jonë disa lojtarë me tipare që ndoshta për atë moment në vend Zhegrovës mendoj që ndoshta Kololi, ndoshta Florenta Durgjanaj.
A mendoni zoti Bunjaku që Ader Gjonaj kishte mund të luajë edhe në mes fush? Unë nuk mendoj që një lojtar do të vendos ku ai do të luajë. Unë mendoj më shumë që një lojtar do të bëjë më të mirën për ekipin, ngase nëse pyetin lojtarin gjithmonë më thotë që ky është pozicioni më i mirë. Jo, unë po pyes në aspektin e trenerit. Treneri a kish mund që ta vendos në atë pozicion? Po nuk është në pozicion i ri për Florentin, ngase ka luajë për atë. Premier League ka luajë më të mirë në botë. Mirë, por nëse vlerësimi i situatës ka qenë i tillë që një lojtar mundet me marrë një pozicion të ri për më të mirën për ekipën, atëherë nuk është as me diskutu këtë temë, ai duhet ta luajë. Mirë po, mendoj që ka disa lojtar, mendoj është edhe Anne Rashkaj, i cili ka qenë kapiten, e lojtar i cili ka bërë performancë mjaft mirë në Suedi, sidomos si mesfushor defensiv me edhe bagazh në moshës pak më të madhe, se lojtar tjerë që janë të ri. Me përvojë. Pastaj është Kulolli, thash më herët, disa lojtarë që mendoj që ndoshta në atë moment, duke mos e largu edhe talentin e Zhegrovës, nga se të gjithë e dim që është një lojtar me një tarmë shumë të mirë, mirë po për mendimin tim, ka qenë ndoshta një moment ku është ke mujtë me balansu mbrojtjen, edhe me shku pak më të sigurt në rezultat në 0, me prit momentet tona të kundërsur, me të pas parasysh se kënë bëjmë gjithmonë me lojtarë shpejtë, si që është Selin Narashica, dhe na e dim që gjatë 90 minuta u Kosova, pavarësisht kundërshtarëve, gjithmonë do të vjetë deri te krijimi i rasteve. Mirë po, sikur se po na njek edhe në kampionatin e botërorit, edhe në kampionatin evropian, Kosova krijon raste. Mirë po, këto raste duhet të shfrytëzojmë. Duhet të shfrytëzojmë, nga se sigurisht me kundërshtar më të fort, na mund të kemi një dy raste. Ato duhet konkretizuar. Ato një dy raste duhet konkretizuar. Zotë Shosholli, do doja të ndalemi tek loja e Kosovës. Avansuam 1-0 dhe psuam gol në pjesën e dytë, ishte Kosova një kret tjetër përfaqësues se që ishte në pjesën e parë. Pse ky ndryshim ka që imam? A nuk dim që ta mbajmë rezultatin, apo nuk e menagjum lojen si duhet? Po mendoj që është një menagjimi lojes, ashtu më, jo sikur se ishte në pjesën e parë, vetë në pjesën e parë nuk ishte, ku më së thëmë, perfekte, mirë, po shumë në nivel të lartë, mirë, po ishte atë që do më thonë në atë nivel sa ne avansumë dhe patëm shanse, prapë do më thonë të dyfishojmë ashtu rezultatin. Mirë, tani neve, për mu që ka mungu në atë ndeshje. Une për shumë ndeshje kom pa të komptarja jo një trekantës që ka qenë shumë domethanës. Në pipamje geometrike trekantës o shumë i madhë. Vojvoda, Djathas, Kololli, Majtas edhe Muriqi Central. Tani ne e patëm Vojvodin, për Vojvodin dhe cënë në atë aspekte, apo në tranzicion, në faze në fazive, dhe ma thunë gati nuk ka qenë pjesë marësi, si kurse që i kemi pone në shumë ndeshje të tjera. Së bashku, të ndem me Kololli ka hana e Majtë. Kololli i cili nuk ka startu, nuk e dipse, mirë po i cili ka lujt tri role për mu gjithmonë në komptare, duke villuar pej projtës, pas taj si mesfushor, si edhe sulmu, sepse ajte ke punit mesfushor e lunë, rolin e mesfushor e lunë në bazel, dhe më thonë, në ekipën e me. Ajo është roli ti, po, mirë po shumë mirë është adaptu në rolin tonë e mprojqit, më thonë, ku i ka lujt tri lore, dhe më thonë, tri role, më falin, si mprojq, si mesfushor dhe si sulmus, e që i ka të regu, dhe më thonë, nëse zgabe i ka shenu dhe edhe, tri gola, po, edhe kur ka hynin mes si mesfushor, dhe më thonë, ka prishë rënditjen e kundeshtarët që ka qenë shumë, dhe më thonë. Pra ndaj, nuk e di pse nuk ka startu me plus Muriqi, dhe më thonë, i cili, dhe më thonë, gjithmonë, loje në ajrë, dhe tjesën tjetër që e ka pas, dhe më thonë, shumë e kura shpi, dhe më thonë, ka qenë edhe si asistus, dhe më thonë, si organizim. E adit, më duke që një pjesë është këthy, është shumë tepër, prapa se sa që duhet, e që dhe thotë, gati na metëm ashtu pa pjesën sulmuse. Dhe, te goli të lidhën e këte te goli i pësuar, mendoj që edhe pse në mprojtje kemi kriju një të ndem shumë të mirë për mu, dështu, ashtu po mdoj Aliti me Ramanin, po, mirë në mështetje me Vojvodin, kur është edhe Kololli, mirë po, vendosja e jo në pikpamje taktike në boxe zonë ka qenë ashtu po mdoj, nuk ka qenë e mirë. E gabuar. E gabuar që shiet të pranimi i golit, ku a i topi, dhe më thonë që i ka qenë mirë, mjatë një krosimi mirë, mirë për kalion 4 lojtarë, dhe më thonë vendosja
mbrojtjen. Komplet mbrojtjen, vendosja jonë taktike, domethënë pozicionale në box zone ka qenë e gabuar. Prandaj, edhe jo vetëm atë rast që kemi pranuar gol, mirë po kanë qenë edhe në disa raste kur kujdo edhe Muri ku bëm edhe Fatosi Beqiraj kur e ka shtin në hapsinë në 16 në box zonën tonë Mugoshin, po në 2-3 raste ku ka qenë shumë të rrezikshme, e domethënë që vendosja pozicionale taktike ka qenë, nuk ka qenë në vetë siç jemi mësuar me IPO. Dhe thashë dhe ma përpora dhe me thonë Celina, i cilë edhe pse pat një kreativitet, nuk e di nështë ta është dosh bashkë me umëndëru Celina, sepse dhe më dhonë ka qeni vetme që ka mujtë me shtia ato topa në vertikale, e që mendoj për ndikepi maj madhë ishte dhe perceptimi im ka qenë nëse do t'ishte krejt lojë 90 minutë që në vrashtu Zenieli, mendoj që Zenieli e kështë vendosë në vërshë. Zëtër Toshi, a mendoni që ra koncentrimi në pjesën e dytë, apo nuk patëm lojë të disiplinuar taktike si në pjesën e parë? A nuk e di, unë e maspori qëfar taktikën e kam posë dytën pjesë. Unë e maspori nuk e di pëse s'ka qenë startus kolodej. A u konë pytje lëndimi, a u diska tjetër? Lëndimi. E, qysh hyni në lojë minutën e 66, nëse e lëndumë, jo mund është... Nështë ka qeni pregaditur në 100%, mund tjetë se nështë ka qeni pregaditur, zotit tërtoshtë, sepse edhe është të inkuadru dhe më vonesë në stërvitje. Tretë ditë është të inkuadru në stërvitje. E lojëma është. Ashtu është. Rezultati, ndrimi përbohet me Zenelin, sulmusi për lindur, sulmusi për zavendësot. Do me thonë, ajo është paka shumë një rizik, si Mustafiri. Ki rezultatin, 1-0, do shta u duft një mes fushor, mjaft ka pos lujtar në bank, menimi jem, që përmemojt rezultatin e ka edhe pej planit dytë me dy shpica me sulmu. Do me thonë, me formu 4-3-3. Startum, erdhëm dhe të rezultate, erdhëndimi pa pritë ma si Zenelit, atëre në transferim 4-4-2 me dy sulmus. Sepse në Vedat Muriqi po jetë shumë i vetmuar brenda 16-qit. Vedati ka qeni jashtë zakoni sukseshëm atje në Turqinë në Rizespor, por sistemi Rizesporit është ndryshë që është kanë lytë, që është kanë shenu këgoda, por mendimi im është brenda 16-qit nuk është Vedati tipik goleador, që është i rizikshëm. Ato tipik i vynë ndihim se sepse Celina ka qenë pak larkë gollës si mesfushor, Celina përmeni definitivisht duhet sa më ofër gollit me lujtë, e ja dim gollat që përshenën në Angli, është një lojtar. Perfekt. A pjesa e dytë bjene dhe koncentrimi, sepse nuk e jep ato rostet, deshte këndështorit vjen, e lypa rostin e vetë, kështu që nuk e di, po patëm një loj, një dalë, të shenojmë tre pika, kështu nuk mujna me zonë më Malazec, kështu më saroni Malazec, kur të vinë këtu, do t'jesën shumë më të forë, se... Me sigurisht që do t'jenë më të kompletuar. Aqë më kompletum me Jovetiqin e me Savicin, ku një unë i lunë në Monaco, e tjetëri është në Atletico Madrid, këtu e në klubet bëjaki me nomë, do me thonë, zorë është me deportu në atët klubet, si do mësë me lujtë. Për ta shumë analizat bëhën këtu, definitivë është kem ofër fitores, nuk bujtë marët kompenzimi, këtu nuk ka shumë ko për me pritë. Kjo nuk është kampionat me 15 skuadra. Këtu është do 3 mujë, është do 6 mujë luët, edhe nuk ka shumë kalkulime. Nëse deshton nga bon, pagon aty për qato 2 pika. Kompenzimi për ta 2 pika është nesër. Nëse bot, nëse zbot, duhet me pritë rostin kundra Qekis apo Anglis. Zonjë Bunjaku, e thatë ju që është dash bëm basi edhe zavendësimet e përmendet të dërgjonej, kolodhin, u thatë që është dashu që të shtërëngot edhe mes i fushës. Në këtë drejtim, a mendoni që Kosovës po i mungon një lider që din të mbaj topin, qkelet topin, tjetë një lider në fushi, cili në situatat të tida e mobilizon skuadrën. Së rrasë, kërimi pasë për shumë në kohën të uaj, nëse mbajmen e Nesalushin. E Nesalushin.
jo rastisht të thasha në Lërashkën. Ose Rashka i po. Në Lërashkën i cili ka qenë kapiten edhe performancën e mirë tina në Suedi. Po, është shumë rëndësishme të kesh një lider, është shumë rëndësishme momentet kytë që... A, ka Kosova, loja. Por nuk e ka? U mendoj që Kosova ka lider mrena grupit, absolut ka lider mrena grupit, mirë po këta lider duhet dalin, marin pozitën, duhet të regojnë që janë lider, edhe me veprimet e tyre, mendoj që një lider i cilë është mjaft komunikativ, është Amir Ramani, mjaft komunikativ, përkundër moshës shumë të re që ka, pastaj mos të harrojmë edhe mungesa e Kuranit, mungesa e Valonit, i cili është një lider e mrena grupit, mungesa e Herulin Shales, po ashtu i cili është edhe kapiten lojnë e fundit, janë vështira të zavendësojnë, janë vështira të zavendësojnë. Mirë po, Kosova ka pas mungesë edhe ma herët, do shta të liderve të natyrshëm, si që ka qene Nisa Lushi, do shta Albert Bunjaku, disa letarë, Kristian Nushi... Në pa të fjidhur që të ndërtojmë edhe me Rashkë. Gjithmon i mundu të kesh një kombinim letarve potencial për të ardhmen, mirë po është domosdoshme të kesh edhe letarve të provoj eksperiencën në lojë tila, nga se kjo ka qenë situata që ka qenë malëzi, nuk ka qenë një situat e cila ka pengu vetë malën e zi, po tjene të bindun që ka pengu edhe mobilizimin e Kosovës. Për kundër fakti që na është dashë me shvizu këtë situat, deshte pa deshte, 2 orë për para fillimit lojës, kur dëgjon që ekipi kundërshtarë nuk e ka trenerin, fillojnë do faktor tjerë, faktor psikologjik, cilë nuk është letë të kontrolosh. Edhe unë jam shumë i bindën që situata, dhe më thonë, sidomos pas shënimit gollës, ndoshtë edhe vjen të komoditeti, kërëjmë rastet, enim që kemë lojën dorë, edhe janë disa faktor tjerë, cilë nga njëherë është mjaftë shtirë, edhe të kontrolohen, mirë po, në edhim si trener gjithë, gjithmonë për paralojës i kemë në mendjen tonë zavendësimet, kalkulimet e ndryshme cilat mund ndodhen gjatë lojës, mirë po, në rrethonat lojës, gjitha këto mund bin jashtë edhe të e merë një vendim cilin mendon që është vendimi maj mirë. Nuk jam e sigur që këto vendime, dhe më thonë, janë spontane, nuk jam e sigur, po ma shumë mendoj që këto vendime kanë qenë para pregaditur në skemat ndryshme të pas parasysh se selektorës, stafi teknik kanë informata ma shumë se na që kemë për kundërshtartë. Zë Bunjaka, ju me mendje që skema nuk do duhet jetë shablon, sepse do duhet i përshtatet zhvillimin dhe rjedhave të lojës. Sigurisht, është e thashe dhune, është të ekini ide të lojës edhe i përmbash ide të lojës, mirë po gjatë ide të lojës vjen situata cilat mundu është të shqytëzosh. Ne patëm rastin me malin e zi, të nëzirëm këto situata, i patëm shansat për shënimin e gollit. Mirë po, njëtën ko, egziston edhe një element tjetër, një stabilitet. Në rrasë kërë ne jemë pjesën ofenzive, duhet të gjejmë edhe atë balansin defensiv. Nga se në futbolin modern, si dhe mos të ashtë më kundërshtar, që duhet balavachomë si Çekia apo Anglia, momentet e para që humbim topin, fillon aksioni ofenziv dhe shkon shumë shpejt. Po, do mësohemi sigurisht edhe me rastet tila se që mësu edhe maherët, edhe prapë po thamë janë disa lejtarë cilët janë me performansa mjaftë mira në klubet e tyre, si Vedat Muriqi, i që do në mendoj personalisht performansën kjo që ka pasë në Turqi, edhe elementet cilët i posedon Vedati mund tjetë një ndërsulmus më të mirë shqiptarë, me kohë. Nëse zhvillimi ti vazhdonë, si që është, nëse përfolim për një Sulmus që është 24 vjeqarë, që ka shënu 17 gola me një ligë, ndër 10 ligat më të mira në Evropë. Kosova ka potencial, mirë po, koordinimi ekipës kërkon kohë, edhe pse neve në duke që jemi të gatshëm për sfida tila, neve do të në dëvitet akoma kohë. Dhe që sholli, në e në vitet kohë, thazë të Tribunjaku, sepse duke që kanë në këtë rukëtim, ende i duhet kësaj skuadrat të komponohet. Këtë këj përfundim e nëzora nga...
është normale një kohë optimale për gjë, për formimin e ekipes, mirë po, është një gjë mirë që ne deri me tani për këtë kohë ashtu të shkurt, sa dhe me thonë sa ju bën shalani gati ashtu një vjetë, mujme me konstatu se kemi pas ashtu një progres të theksuar të mëndën e përparimin ashtu e lojës edhe në shfrytëzimin adekvat për mëndej të përbërës e për të lojtarët të cëtë i kemi. Mirë, tani është e vërtet shtu për mëndej që ko, mirë po, na duhet shqyquar edhe për shembull kombëtarët apo reputacionet tjera. Ne e dim Kroacia në vitin 95, domethënë ka startu pas përbërjes së tyre si shtet, domethënë 95-ën për 3 vjet në vitin 98 ka qenë po më ndej vendin e tretë në klasën e vendin e tretë në botë. Normalisht që po qira blazhevit, po mirë, po domethënë nuk ka kohë strikte optimale që domethënë po mirë, po normalisht që duhet kohë, një kohë ashtu e mirë, po për këtë kohë ne mendoj që kemi formuar një përbërje, kemi formuar mirë, po tash çka duhet domethënë që këto lëndime të cilat i kemi apo abstenime të cilat i kemi të mundohemi domethënë që të gjejmë zaventësime të adekuate, edhe normalisht domethënë ndoshta sigurisht që trajneri apo po më shallon do të mendoj edhe atë që të mendoj që nështë atë pasi arbëris do të kemë për një kohë shumë të gjatë, ashtu mendoj që edhe të ndroj konceptin e lojës adekuat lojtare për bërës të cilët i kemë. Dhe une, me gjitha te, une kam një shpresë, bajrë ashtu shpresën që kemi shanse, prapë kemi shanse reale, dhe me thonë që bile, nëse jo në këtë turë, në turë në dytë ashtu për të kuajtë. Dhe shosholle tha që ju të bënit, shalan të bënë edhe ndryshimit taktikin, në bas të lojtarve. Në doja të di saksisht, a kemi fond mjaftushëm lojtarve që të kemi ndryshimet të tila taktike që kërkon? Gjithmonë po i kërkon koha, sepse kundërshtarët është po vinë, sa po janë më të fortë se tjetra. Po në mendoj që kemi përbërje, sepse përveç 25-ve që kemi dhe me thonë në listën e seleksionuze, po mendoj apo stafit teknik toni, dhe me thonë jonë nëse zgavej dikun 35-40 futbolistë, që dhe me thonë jonë në konkurojnë për listën e fushë. Konkurojnë për listën e fushë, e thashe dhe me thonë është stafit teknik e shalon dhe me thonë që të bëjt tash për zgjedhin për i tyre ashtu për nëjtë adekuate, sepse asë njëherë nuk ka strikte dhe me thonë 25-ve strik, sepse loja gjithmonë bjen diçka, lëndimet, kartonë, si se është dhe më thënë në rastë e ashtu me neve, dhe unë mendoj që me eksperiencin që e ka shalan me gjitha te, do të gjejë, dhe më thënë, prap një përbërje, apo zavendësime adekuate me këta futbolistë të cilët nuk i kemë për moment. Zotë Tortoshi, nga darë po ju afromi fundit bisedës, përmbesim shkurt edhe njerë të takimin në Podgoricë, a me ndonin që në rastet e tila nëse në përsëritet, qka konkretisht do duhet bëjt një përgjels, a duhet të arrujem rezultatin në ku mbrojtër, apo duke vazhduar me iniciativ që e patëm në pjesë në parë? Po, si mas kundështojt edhe loja, luhet edhe sistemi, nuk eksiston më futbol dhe shabloni, se brenda lojës sistemi mundë të mundru. Konkretisht në pjesën e dyta, është dash është kundët, apo të mbrojt rezultatin? Në pjesën e dyta që s'pe përmenem rastin ideal që patë përmishënu gullën Zhegrova. Ja, përmendëm, ishte në kronikë. Ajo, ke, një, po, aj, besom një, asë nuk shutoj, asë nuk pasoj. Aj nuk shutoj drejt për gullë. Me dy mendja shkoj. A pasimia të buj, shqyqoni, që shkëkoma, aj goti me thema shutoj. Nuk ka e shut për gullë. Asë pasim, që është kjo, që du me thonë kjo, është një eksperiencë. Koha, durim që, për thotë Alberti, për disa lojtarë në dhynë ajë durimi, për disa jo, sepse Zhegrova edhe në atje në Belgjikë, por edhe që u transferu në kone 6 Basel, shumë pak minuta është patë. Nuk po ndalë në perspektivë, po ndalë në kretarë, po thëmë përgjësisht. Përgjësisht, po thëmë, po këto jo në individe momente që ta vendusin lujën. Po. Që ta vendusin lujën. Nuk lujtëm keqë. Ajo shtylla, horizontalja, e rasti e Zhegrovës, u bëshën 2-0 apo 3-0. E në një kundërsull me mure gollin ku Ramë, si normalja, është do ekipë masi e merë gollin një ko është pak deshte, nuk mund është më këfjellë.
Kalojmë se jemi pyetja e fundit për ju të tre. Jemi në prag të takimit me Bullgarinë, ditën e 9 për orës 22:45 minuta në stadiumin Vasil Levski në Sofje, takohet Bullgaria dhe Kosova për shikuesit tanë të ripërsërisur në ndeshjen e parë, zhvilluar në Prishtinë, u nda mbaraz 1-1. Sipas deklaratave të përzgjedhësit Krasimir Ballakov thotë se është rasti i fundit për Bullgarinë, ndërkohë që Shallan thotë se do të shkojmë për fitore dhe nuk do të heqim dorë nga taktika jon 4-2-3-1 apo 4-3-3, pra do të shkojmë për 3 pikë. Çfarë mendon ju zoti Tortoshi konkretisht? Nëse është ashtu, rasti Ballakov nëse ka deklaruar për ka deklaruar sigurt. Edhe për neve, njëjtë është kjo punë. Edhe na jemi me 2 pika. Po. Do me thonë, njëjtë jemi pozicionet, edhe Bullgarisë i nevojitet fitoria me 3 pikëshe më distancu, por ashtu edhe njeve në avynë, besoj që do të këthejmë njësër me fitore. Në të shëshovi? Po, më mendoj që mirë, është mirë ajo Ballakov që ka, po më ndaj, deklaru që imperativ, do me thonë, e kanë fitore. Do me thonë, me gjdo kushte që ajo i kushte, do me thonë, mundet gjithmonë, do me thonë, të... Po duke qenë korekt në deklarat e ti ka respektuar shumë dhe Kosovën, që jemi korekt. Ka i të regull, mirë, po du të themë është mirë që do me thonë që me gjdo kushte ata dhe në fitore, në imperativ, që është një gjo, do me thonë, pozitive, në është për pozitivitet të shkonë për neve, sepse imperativi apo ajo, do me thonë, që mundet, do me thonë, edhe në djegën e vetë aty në futbolizit. Tjetër, unë mendoj që edhe Shallandi, mirë, do me thonë, që i ka përmenë, edhe mirë, sepse të gjitha 90% të këtyre ndeshjeve kemi lujtë, do me thonë, me skemin 4-2-3-1, skemi cila është ma fleksibilja që të transformohet në një skem tjetër, e që e ka përmenë edhe 4-3-3, që ja përjo në fazën dhe më thonë e sulmit ajo shëndruat me njërë në 4-3-3, për iso në fazën defanzive bërë në 4-5-1. Të që do të thonë mirë është që i ka planifikuar të dy opcionit, dhe konform aty në dy opcionit dhe më thonë të bëjë edhe përzgjedhje në një mëdhenjësit më të mirë. Zhe Bunjaku? Pajtohëm plësësht, asë njëra për komtare nuk ka komoditetin për barazim, nga se barazimit do të largon të dy komtaret për pozicion dytë, kështu që është psikologjike, është shumë normalit që dy selektor shkojnë për fitore, nga se vetëm fitore e mban për luft për pozicionin e dytë, mirë po do tjetë komplet një loj tjetër, do tjetë një loj tjetër për lojes në Prishtinë, nga se ndryshimet që janë ban në Bullgari, janë ndryshime, paktën unë që akum pas rastin me palojnë, janë ndryshime pozitive, për Bullgarinë, një organizim mjaft i mirë, me një trener cili ka përvojë prej Bundesligës, edhe si lojtar, edhe si trener, mirë po edhe pe një gjeneratë e tartë vitin 94. Me Stojkovin. Me Stojkovin e shumë tjerë. Do tjetë një loj mjaft e vështirë, një loj ku do të kërkohet përsëri një pjekuri, mirë po unë shpresoj dhe besoj që Kosova dalë me fitore, nëse jam shumë optimist, dhe besoj që këta djem kanë ofenziv mjaftë mirë dhe ajo ofenziv do të naman të rritë e fitore. Besim e shpresë që do të qënojmë fitore në duen me Bullgarinë në Sofje, i falemdroj mësafiret që begatuan emisionin në sontëm, nërsa fitore pretë edhe komtarja a në handball, për faktin se jenë në prakte dy ndeshjev të vështira me Poloninë dhe Gjermaninë në kuadrët eliminatorëve për Evropianin 2020. Kjo është edhe fillimi i bashkëbisedës që të të kemi në studio me mësafirët tjertë të lëmis e embolit, mirë po para prakisht njekim materialin e përgaditur. Përfaqësuesja e Kosovës në hendboll ka filluar dhe po vazhdon mini fazën përgatitore në prag të dueleve kualifikuese me Poloninë me 12 qershor në Prishtinë dhe me 16 qershor me Gjermaninë në Nürnberg të vlefshme për kualifikimet Euro 2020. Stërvitjet po zhvillohen dyert në ditë në pallatin e rrënizës sporteve të kryeqytetit. Përkushtimi për punë, motivimi për fanelë dhe kundërshtarët ishin pikat kyçe të krijimit të atmosferës optimiste dhe të këndshme sportive në mesin e gjelboshave tanë. Akcenti përgatitjes fizike, puna me top, bashkëveprimi raporteve ishin elemente bazë të kësaj faze, e cila paraprakisht ka për qëllim mbajtjen e nivelit të përgatitjes fizike të cilën hembullistët e bartin nga skuadrat e tyre. Bashkëveprimi i ngushtë i stafit të trajnerëve dhe të shtabit teknik me zyrtar të lartë federatës dëshmojnë qasjen serioze të punës. Përqendrimi dhe mbushja akumulatorëve të forcës po bëhet bazuar në programin e trajnerit kondicional Enver Tahiraj.
Për këtë gjendis, unë mendoj që gjendin kanë momentalisht mirë, nuk mund të them shumë mirë, sepse është dita e parë që Stërvis dëmon, edhe nuk kam informuar të bashme, sepse disa lojtarë janë edhe jashtë, kështu që duke bazuar në këta lojtarë që janë jashtë, dëmon janë nivel të përgatitur. Tash ne po mendojmë në këtë fazë me bën një mbajtje të performancës, një mbajtje të përgatitjes fizike, kështu që mas 3-4 dita ose disa ditë kur kanë luajtur me shfaqje ato. Kështu që nuk kemi edhe kohë të mjaftueshëm mu përgatit. Një ndër atut e ekipit ton, pa me dyshi është edhe Egzon Gjuka. Sërit e për momentin po shkojnë mirë, ende nuk kemi grëmbulluar gjithë ekipa, pra ata disa lojtarë nga jashtë sot vinë në mesdit. Besoj se nga sot do fillojmë sërvitjet pazite më intenzive dhe të ushrojmë ato që treneri ka në plan për ndeshjet kualifikuese. Në më shumë gjasa pra është me Polonin këtu në vendin tonë në Prishtinë, pasi dihet fuqia e Gjermanisë, edhe pse ata janë, kemi parë pra përgjedhjen që ka bërë selektori Gjermani me ekip të dytë kërkuese fare, por kjo nuk luan rajt sepse dihet kualiteti i ligës gjermane, po ashtu dhe lojtarë gjerman. Do japi maksimumi edhe atje, por është ashtu të thëmë e pa mundur, por do mundohemi me një rezultat sa më pozitiv të dojmë nga Gjermania, ndërkash për skuadrën polake këtu në Prishtinë do mundohemi të nxjerrim pik apo fitore. Stërvitjet dhe kundërshtarët vlerësohen edhe nga Kastrioti Jupa. Presim këto ditë më bo ekipa kompletë dhe me pas kohë dhe për më punu, që kena me lujtë dhe gjatë lojës me Polonin edhe Gjermani. I dim cilësit e tyne, i dim që fa kualiteti kanë dhe i dim që do t'ja shumë shtirë për neve, po kena pas paracitet mirë, veçanërisht kundër Gjermanisë dhe besoj që do t'a vazhdojmë edhe atje, të dëshmojmë që jena ekip kualitative dhe që mundemi edhe më shumë. Skuadrës ju kanë bashkuar edhe hembolisët që karjerën po e vazhdojnë jashtë Kosovës, ndërta dhe Enis Kabashi. Së pari kemi bërë disa matje, të shohim si jemi me kondicion dhe me përgatitje. To matje kanë dalur me rezultate të mira dhe djem në mbrëmje kemi filluar përgatitjen e parë, ku e kemi pas një stërvitje të letë. Nuk kemi pasur ndonjë problem si me lëndime ose diçka, disa lojtarë nuk janë bashkuar, por prapë se prapë mendoj se grupi është i mirë dhe përgatitur po shkojnë mirë. Përball kemi një Poloni dhe Gjermani që dihet cilësia e tyre, por ne do të përpiqemi të bëjmë një lojë të mirë dhe të kënaqim publikun që do të jetë i pranishëm këtu. Nga Gjermania për të qenë pjesë e kombëtarës vjen edhe Florim Hoxha. Po thënë të drejtë, sot është treningu i parë që jam bashkuar ekipit, do me thonë, dhe kam ardhur nga Gjermania. Momentalisht, rrjedha e treningut duke shkuar mjaft mirë. Shpresoj që kështu do të vazhdoj deri në ndeshjet e ardhshme, do me thonë, kundër Polonisë dhe Gjermanisë. Ndeshja, po filloj kështu të them, ndeshja kundër Polonisë është një ndeshje jashtëzakonisht e fortë. Gjithashtu edhe ajo Gjermanisë, duke u bazuar në përmujën e madhe që kanë lojtarë, që luajnë për e liga shumë të forta botërore. Polonia është një ekip jashtëzakonisht e komponuar, tani me disa lojtarë të ri në ekip, gjithashtu edhe lojtarë shumë e përvojë që luajnë në liga të forta të Polonisë dhe të Gjermanisë. Ekipi i Polonisë ka lojtarë që luajnë në ekipin e Kielces, që është një ekip jashtëzakonisht e fortë dhe kampion i Polonisë. Arritja jonë ose synimi jonë, them, është sigurisht të tregojmë një lojë sa më mirë, të tregojmë cilësitë tona, edhe synimi jonë është që dhe të befasojmë, se jo. Kosova në kuadrët e këtyre kualifikimeve takohet me 12 qershor me Polonin në Pallatin e Rinizës Sportive në Prishtinë, ndërsa me 16 qershor në Nürnberg me Gjermaninë. Shikues të nderuar, kthehemi tash në studio me mysafir të tjerë për të biseduar për kombëtaren e Kosovës në embol në prag të dy ndeshjeve eliminatore për Euro 2020, ku me 12 qershor në Pallatin e Rinizës Sportive të Kryeqytetit për orës 20 takohemi me Polonin, ndërsa me datë 16 në Nürnberg do takohemi me Gjermanin. Në studio kemi përzgjedhësin Tejp Ramadanin, më pas hembullistin Florim Hoxha dhe Drilon Tajrukaj. Mirëmbrëmje, mirëservet. Po fillojmë me ju, zotë Ramadani, jemi në fazën e përgatitjeve për dy takimet të cilat i paralajmëruam. Si për rrjedh faza përgatitore?
Tash prej ditës së premte jemi taku me ekipin grumbullimi I fundit I kësaj faze kualifikuese që ka filluar që nga dhjetori 2016 ka qenë një kampionat për ne jashtë zakonisht I gjatë. Po. Një fushatë gjatë për kualifikim. Kemi arritë të dalim në fazën e dytë kualifikimeve, që është një arritje shumë e madhe për ekipin tonë. Dhe tash na kanë mbetën vetëm dy lojë kundër Polonisë dhe Gjermanisë. Kthehemi tek hemullisi Florim Hoxha, ne ndoqim edhe kronikën e përgatitur, ishin kamerat tona në stërvitjet e cilët ju po I zhvilloni, cilë është atmosfera në mesin tuaj në prak të këtyre dy takimeve dhe sa keni mundur që nëse mund temi në aspektin sportiv të mbushni akumulatorit e forcës në prak të dy ndeshje? Po, sigurisht që atmosfera dhe për fatë mirë atmosfera në klubin tonë është jashtëzakonisht e mirë, ku dije që këta lojtarë jemi që shumë ku bashk. Rjedha, si të thash, mirë është duke vazhduar, treningët janë shumë të mirë, falenderojmë edhe trenerin që po mundohet jashtëzakonisht me punën që I bënë dhe ti gjejmë, do me thonë, ato pikat e dopta, ku do të luajmë ne kundër Polonisë për lojën e parë dhe kundër Gjermanisë. Drilon, jemi në prag të dy ndeshjeve të vështira, keni filluar fazën përgatitore, zakonisht kjo fazë është të shkurtër, faktin se është vetëm një kontinuitet I përgatitje fizike që ju I bartni nga klubet. Po, kemi vazhdu, si shta dhe selektori, para 2 ose 3 ditëve, atmosfera është fenomenale, jemi një grup I shoqënueshëm, po punohet maksimalisht dhe shpresojmë në një rezultat pozitiv, sparim me Polonin dhe pastaj të vazhdojmë në Gjermani. Sa jenë të përgatitur ju, sa keni ardhur të përgatitur nga klubet në aspektin fizik? Sepse është ka pak ditë, deri sa... Të them drejten, mendoj që përgatitja fizike është tani në kulm, sepse play-offi edhe kupa, faza finale është zhvilluar dikun para një jave. Edhe mendoj që ende jemi në form. Edhe kjo është vetëm vazhdushmëri. Zotë Ramadani, kemi pas rasi që të përbalemi me Polonina, me Gjermanin, mirë po, do doja di sa po punohet në aspektin taktik, shtabit teknik, për faktin se kemi pak kohë në dispozicion dhe në base edhe detajet analizohen nga ju. E vërtet është ashtu si që cekja dhe Driloni se këta lojtarë janë gjithë në kulm të formës tyre fizike, pasi që kam pas një kampionat të gjatë ashtu dhe në përfundim kampionatit, ne nuk kemi kohë të mire me performantën fizike, por krejtësisht me taktikë. Tash dim se kemi pas dy loj të fështira këndër Gjermanisë dhe Polonisë fazën e parë të kësaj, dy loj të parë të kësaj faze, po tash në prejtë diqka tjetër, kemi përforcim në mesin e lojtarve, kemi ndrimen taktikore dhe mendoj se kemi pak, kemi pjekunin matë mave në ekipë. Kur jemi të fundi handbolistëve, gjithë janë grumbulluar dhe tash keni edhe mundësi, si që thate edhe ju, për mundësit taktike, për faktin se kemi, nëse mund temi në gjuhë në sportit banka ma gjatë, dhe kemi mundësi që të kemi zamenësime adekuate. Aktualisht, kjo fundi handbolistëve është një bazë e mirë që s'paku me polakët të kemi një përbalë dinjitoze, sepse Gjermania është një gjigandi I handbolit evropian. E vërtet, ajo vlen edhe për Polonin. Herëve të fundin nuk kemi pas fond të matë lojtarve, kemi pas lëndimet maja, po gjithashtu dhe ekipet Unis të një kanë qenë të angazhum në kampionatet ndryshme, nuk kemi pas mundësi të marim lojtarë nga të dy ekipet e të rinë. Tash, për këtë grumbullim, kam pas rastin me ftu disa lojtarë për ekipeve të reja, që kanë tash përvoj, edhe pse janë lojtarë të ri, janë me përvoj, kanë pregaditje fizikët njaftushëm për përpacusin A dhe është momenti tash ata kur fillojnë më komponu në kip edhe me fillu hapat e tyre të para në përpacuse e me vazhdu të tje. Florim, do doja di sa ka arritur që të ngrit nivelin e përgjësis dhe nivelin e asaj që do duhet të luftohet për fitore sukseset që I pati përpacusja U21 e cila nga aspekti sportiv dhe ekipor është përfaqësuesja parë që merr drejtën e përfaqësimit të Kosovës në kampionatin botëror. Po sigurisht që kjo për ne është një arritje, them, kulmore deri më tani për handbollin kosovar,
ku kemi pasur jo vetëm përfaqësuesën Unistene, themi ashtu po edhe disa ekipe nga Kosova që kanë treguar sukses këto në garat evropiane mjaft mirë, themi ashtu. Përvoja që keni ju në Gjermani dhe përgatitja që po bëhet këtu, sigurisht që ju bartin përvojën dhe keni, mba se mund themi ashtu më të letë përbadhe me Gjermani, sepse e njëni mirë hendbollin në Gjermani. Për dashtë me të resh një paralele me kombëtare tjera, a mendoni që nga dalë kombëtare jo po fillon që të arritë ato statet e cilët po respektohet nga kundërshtarët? Por nëse flasim për këto dy ndeshje që i kena kundër Polonisë dhe Gjermanisë, mund të them që dihet se këto janë një superfuqi gigant të hendbollit botënor. Nëse themi për Polonin, Polonia tash ka pas disa probleme edhe Polonia ka tradit shumë vjeqare të hendbollit. Po tani në dy ndeshjet e fundit që ka pasur kundër Gjermanisë, ku edhe me trener të ri, me selektor të ri, ka arrit që t'i bëj kogja balë. Në që se bazohemi tash në këtu në dy ndeshjet Poloni dhe Gjermani, sigurisht që dihet që niveli jonë është pak më i ulët. Por nuk mund të themi që nuk jemi edhe ne duke përparuar, hendbolli në Kosovë është duke ecur vazhdimisht përpara. Kemi disa lojtarë, siç e seket edhe ju, që vim nga liga tjera evropiane, nga Gjermania, Suedia dhe Zvicra. Sigurisht që përvoja jonë në këto liga është, nëse mund të themi, pak një shkallë më lartë se ajo e Kosovës, duke u bazuar vetëm në kushte që janë për të punuar. Ndërlon, në takimet të tila, kur realisht kundërshtarët janë favorit, do duhet që ta kemi një elementin tjetër, angazhimi maksimal që do duhet mungoj për të arritur një rezultat. Sepse, do mos do, Polonia dhe Gjermania janë një kundërshtar shumë të fort. Ne do luajmë si vendas. Dhe mendoj që pika jonë e fort është tereni jonë vendas. Mendoj që do të kemi publikun për krahje maksimale, do të jenë lojtarë jonitet, edhe shpresoj me angazhim do të arrim diçka pozitive. Për zgjedhës do doja të di në aspektin taktik, se tash më janë ato mbasi detajet e fundit. Tash hendbolli evropian modern po luhet shumë shpejt. Duhet gjithsesi një përgatitje jashtëzakonisht fizike, por që është një lidhshmëri me atë që mund quhet edhe aspekt i mirë psikologjik. Vërtet, së pari desh të them po frymëzohem me komentet e Drilonit se kjo në vyneve dhe është diçka në avantaj shtonin që lojtar të vinë këtë lojë kundër Polonisë me një frymëzim të madhë, me një mentalitet luftarak. Sa ajo në ditën e ndeshës ka me qenë një forcë për neve, forcë pozitive. Nërsa për aspektin taktik është vërtet, hendbolli është sport jashtëzakonisht i shpejt, është sport fizik, është sport të jetë taktikor dhe mërënda lojës mundën me ndodhë shumë sende në shpiti. Ndryshime taktike. Ndryshime taktike, goditje fizike, lëndime, gjithë shka. E du shtashtë me kalkulu në gjitha në gjarë që ndodhën gjatë lojës. Njemi në komunikim të pandalshëm me trajnjerë tjerë gjatë lojës, bazomin statistika gjatë lojës dhe në shumë sende për me përcjel lojën. Sa për taktikën tonë, në kur më lidhemi si përfaqësuese, kemi një kohë shumë të limitume me përgatitje ekip. Semi si klub, ku e kemi ekipin tonë vitin me punu me atë. Kontinuitet. Po, e mundohemi me një taktikë që i përshtatet edhe lojtarëve që luajnë në ligat vendore, që një taktikë që luajnë këtu, dhe ata që janë jashtë. E mundohemi të akomponojmë një taktikë që ju përshtatet gjithve, që mundën gjithë me marë me përshat taktikës dhe marë dhuzimet e të njëtë edhe me pas sa më të frishme që në lojë sot isha në bised me dy lojtarë të qendrës se kërkoja për tyre ma shumë në feedback për sistemin të lojës nga njëherë vërej se diqka nuk përcjellët si pas uvëzimeve dhe duhet të adit pse dhe a ka nevoj për në ndryshem të e di, të e kërtu se kulturën tonë
nuk jemi aq gatshëm me shpreh mendimin ndaj trajnerit. Domthonë ne marrim mendimin e trajnerit si udhëzim, edhe ajo vlen. Për mua kam dëshirë më shumë ti në diskutim, komunikim me lojtarët, mos lojtarët senior, se ata janë në fushë, ata dinë se si shpreh, ata I dinë sfidat shumë më mirë se unë I kuptoj se çka janë në fushë. Zotë Ramadani, prej nga prej kurse keni marrë për fasusin dhe deri këtu, në epë një pasyrë më të përafërt, sa e një të knaqë me rritën e zhvidimin e kësaj përfaqësuese? Po, parimisht duhet të ceki se jam të arritjet e përfaqësuesës janë vjenë shumë përsi se më shprejave janë meritat e klubeve. Klubet janë të punu, disa klubet që janë që përfaqësojnë përfaqësuesën ma shumë janë të punu në mënyrë të mirë, ata janë të gjullu lojtarët, janë të jodhën një edukatë sportive ma të mirë, edhe kjo është një merit e tyre, trajnerët e klubeve dhe klubet dhe mos. Po, edhe këtu kam vërejt një përmesim në disa klube, po shpresoj se ky përmesim në 2-3 klube që janë në Kosovë, do të shpërndatën në klube tjera, do të fillojnë të punojnë në njëtën drejtim si këta, po ka nevoj për përmesim, ka nevoj për ngritje në, sidomos në grupë moshat e reja, taktikisht, sidomos në aspektin fizik këjtarve, nëse dojmë të jemë konkurent me ekipet e forta europiane. Fizikisht jemi mrapa tyre. E klube du të përmenë në këtë detim shumë a shumë, du të pas bashkëpunim shumë atë madhë në mjetë përfaqësuesës, edhe klubeve, edhe në këtë aspekt jam shumë I kënaqur me ngritjen e nivellit të përfaqësuesës. Trajneri e përmendi shumë shpesh se këta hembullist janë në nivelin e detyrës, po kryen atmosferë mirë dhe kjo detyrimisht në asjet të kaj përfundimi se që në ditën e parë ju e keni filluar të ndini rënd peshën e fanerës që do të thotë se ju e një ata që e përfaqësoni Kosovë në arenë ndërkomtare. Se e bon krenar kur jeni në petkun e përfaqësuesës Kosovë, sepse dikur ishte ëndër që shumë sportistë nuk kanë mundë të realizojnë? Po, sigurisht që kjo është ka qenë dhe është dhe do tjetë sigurisht që një ëndër e se cilit lojtarë dhe besoj dhe mendoj që kjo është cilit dhe mashtu të po arritje se cilit lojtarë që në karirën e ti si sportist, më stejme vetëm handball, për në gjitha sport, të arrit kulmen ku që do të arrit në përfaqësuese. Kjo është ndera dhe për ne që bartim këtë fanel dhe besoj që ndihem krenar shumë, jo vetëm unë dhe Driloni, apo kolektemi, po se cilit sportist, se cilit sport. Drilon, është shumë ndërë dhe privilegjë që t'jesh antari përfaqësuesës. Ju që në fillim tha që kërkoni mbështetjen e publikut, që publiku t'jetë ndimë si juaj për kratë për sukseset e Kosovës. Në këtë drejtim, po vret një gjallëni një interesime për hembollin. Fakti që patim disa nga turne këtu të zhvilluar dhe kanë filluar njerës të spakun e përshin t'lidhen me hembollin. Po, është e vërtet. Këto kampionate që Kosova I murë, Unis të Nisha, organizimet, mendoj që ishte një plus shumë I madhë për handbolin e Kosovës, Federatën e handbolit Kosovës. Unis të Nisha, si që dim, u kualifikun për kampionatin botëror. Mendoj që kjo ishte një plus I madhë që t'i ngrehin publikun apo t'i fëst që Kosova vetëm ka filluar që shkoj drejt hapave drejt Evropës. Mendoj që edhe ne e kemi radhën tash. Të bëjmë një befasit kënçme, pëse jo. Dhe kur jemi tek befasia me Polonin, do të kemi ndeshin e Palatin e Rinjës dhe Sporte, ftojmë gjitha ta të cilët e në të interesuar për të ardhë, për të mbështetur, sepse kemi obligim për të mbështetur, sepse ju e meritoni këtë mbështetje, dhe që ka prit një konkretisht angazhim, po se po maksimal, mi po a mund shpresot në një rezultat favorshëm, për shpresur më pas për t'ja për rrugë dhe takimit me Gjermani në nërpër? Polonia, si që dim të gjithë, ka një komtarët fort dhe është favorit edhe në letër, por nuk do t'hi me flamur të bardhë. Do të regojmë që ajo ndeshja me Izraelin nuk ishte vetëm befasi. Nuk ishte fitore rastit? Po, dhe do vazhdojmë, pse jo, të arrimë edhe një rezultat pozitiv. Zotë Ramadani, qëka prit një konkretisht nga takimi me Polakët dhe për vazhduar më pas me Gjermanin? Për faktin që ishte konstatimi përgjithëm që të dy këto kontare kundërshtarë janë favorite në letër s'paku? Presë nga letarë të mi një loj luftarake, një
një loj disiplinume dhe në fond një loj dinjitoze që mundet më krenu gjithë Kosovë me ta. Përim? Duke u bazuar në këtu në dy kontare shumë të forta, mendoj që dhe nuk dyshoj në energjinë e kolegëve të mi, bashkëlojtarëve të mi, dhe mendoj që kjo lojë Polonia është favorit, po unë mendoj që do të tregojmë një lojë shumë të mirë dhe besoj që edhe nëse ndodh të humbim, nuk do të humbim me rezultat negativ, po me faqebardh. Por gjithashtu edhe mund të befasojmë. Besim e shpresë më të madhë që do të arrim rezultat favorshëm në takimin me Polonin, por edhe një paraqitje sa më dinjitoze me Gjermanin. Unë mysafirt në studio i falenderoj që gjithë të kohë në këto orë tjeni mysafir në Radio Televizion 21 në emisionin 2001, nërkohë që gjithë do të bëjmë atë punën tonë për në përkrajt dhe mbështetit të përfaqësuesës për rezultatet favorshme, dhe edhe njëri ju bëjmë thirrje gjithë atyre të cilët të tjenë, dhe të vinë të mbështesin kombëtare me datë 12 qershor, ndërsa edhe njëherë po i kthehemi takimet të cilët do t'i ka Kosova me promon që ka përgatitur Radio Televizion 21. Shikos në ruar, erdhëm kështu nga dalë në fund të emisionit të sotëm 2001, mirë po, para se të përshëndetemi, të kthehemi edhe të një sport tjetër që tashmë ka filluar në Kosovë, është fjala për Muay Thai, është boksi tajlandes, ku në Gjakov sot është mbajtur seminari në cilin do të marrim më shumë në detaje se si u zhvilluar ky seminar për trajner dhe gjyqtar nga ligjërusi Wen Kong, më pas nga presidenti i federatës son Shpejtim Ameti dhe nga përzgjedhësi Arben Januzi. I come here to take the course of Jam mjeshtër i Muay Thai nga Tajlanda. Kam ardhur këtu për të mbajtur kurse të IFMA, WMC dhe Muay Thai. Është një sistem i ri ndërkombëtar për familjen e Muay Thai. Ne dëshirojmë që Muay Thai të ketë identitetin dhe unitetin që të jetë një Muay Thai në botë. Jam shumë i nderuar që jam në Kosovë. Kjo është një periudhë shumë e rëndësishme për Federatën Kosovare, që të mbahet në Kosovë kursi më i rëndësishëm i këtij lloji. Ka njerëz me eksperiencë në Kosovë, mirë po ne dëshirojmë që të mbjellim këtu shpirtin e unitetit të Muay Thai, që siç themi ne, një botë, një Muay Thai. To be the lie of WMC, to be the lie. Sot është edhe një ditë e madhe për Federatën tonë Muay Thai Kosova, ku në këtë ditë po zhvillohet seminari për trajnera, ku e falenderoj trajnerin nga Tajlanda dhe falenderoj federatën IFMA Muay Thai që ka ardhë e ka dërgu këtë trajner në Kosovë për të licencuar trajnera tonë në Kosovë këtu për të miren e të gjithë garuzë, për të miren e gjithë rënisë që mjerën me sportin e Muay Thai. Unë më shpresoj edhe mendoj që ky seminar do të jetë edhe një hap shumë i madhë për garuesit e ri, për fëmijët tanë që do të vinë dhe të ushtrojnë Muay Thai. Unë besoj që shumë shpejt me këto këshillat trajnerit nga Tajlanda dhe me përkrojnë e Tajlandë se po na bënë si federat, garuesit tanë do të jenë me medalje në gara evropiane, botnjore, edhe pse u edhe në gara olimpike. Deri këtu jemi të kënaqur me rezultatet e trajnerave cilët kanë tregu deri tani, kuptohet që kemi ende për të praktiku më shumë, duke arritur që të arrim në sistem më profesionist dhe shpresojmë që Kosovën do të prezentojmë më së miri në kampionatet evropiane dhe botërore. Shikues në rrugë, pasi që shfrytuam gjithë materialin e përmbajtjes së emisionit që përgatitëm për sot, ju falenderojmë për kujdes dhe vëmendje, gjithë kolegëve tanë që kontribuan në realizimin e këtij emisioni, një falënderim për ta. Deri në takimin tonë të ardhshëm, miropafshim.